Tentimi për arsyetim në ditën e gjykimit. Njeriu do të përpiqet të justifikohet. Kjo është natyra e njeriu. Njeriu është polemizues, është debatues, është justifikues. Rallë gjën njerëz që kur gabojnë thënë valla gabimi është i jemi. Faji është i jemi. Unë e gabova, unë e kam faj. Zakonisht njerëzit e mohojnë fajin, e kundërshtojnë, e refuzojnë, që themi na e fjala faji është jetim. Mirë po, nuk bën dobi, do thot, justifikimi para Allahu dhul xhelal, sepse atë sikur se përmendëm në më herët, sikur se thamë edhe themi vazhdimisht, se mbyllet goja. Dhe kur don ti më arsyetu, më thonë, ja, jam kon i pa udhëzum, jam kon i ri, se kum dit, s'ka pas kush me mësu, rshita, shoqënia e keqe, pushteti e bën vetën, pasuria më habiti, fama, bukuria, arsyetime ndryshme që ti mundesh me përmend, Allahu dhul xhelal ta mbyll gojën. Dhe thot tashmë nuk vlen ajo që thuti. Se ajo që ke bë vlen. Edhe andaj ka qenë porosia e ulemave të parë, sahabeve me radhë, se sot është koha e punës, jo llogarisë. Nesër është koha e llogarisë, jo e punës. Ande kushdo me bë punë të mira, të bëjë tash sa është gjallë. Edhe mos llogarit njëri tjetrin, sepse na kemi himi në hak të tjerëve, jo ki i mirë, jo ki i keq, jo ki i kështu. S'është koha e llogarisë tash, është koha e punës, mejdani i punës, gara me zvete me bë punë të mira. E nesër është koha e llogarisë. E kur dash me dhon llogari, ti ke me desh me u arsyetu, me justifiku, Allahu ta mbyll gojen, flasin gjymtyrët tuaja. Ke çka ki bot, mira të qiell. Edhe andaj Allahu dhul xhelal e tregon në Kur'an këtë fakt. Thot në aspektin bel insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'dhira. Njeriu mas miri një veten e vet, edhe pse është i prir për t'u arsyetu. Kjo është kategoria e njerëzve, domthon, ose ajeti tjetër ku Allah i përshkruan njeriu si njeri debatues, polemizues, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Njeriu është debatues i më i madh, polemizues i më i madh. Mirë, nuk i bën dobi te Allah. Gjendja faktike, gjendja reale, regjistrat, regjistrimi të gjitha veprave tona, ato janë që kanë me fol. Gjymtyrët tona, e tash avokatura jote, elekuenca jote, tentativa për të justifikuar për Allah nuk bën dobi. Edhe andaj na dojna me bë me dije se cilit njeri vetvetes fillimisht, pas edhe të tjerëve, se ti këtu ndonjë për shembull vonohesh e thu valla pat komunikacion, i dendur komunikacioni. Vonohesh valla musmunona. Vonohesh valla usmu fëmia. Vonohesh valla e lëndova komën. Këto janë justifikime që qëndrojnë, që ndodhin realisht. Mirë po, kësilla justifikime është Allahu nuk vlen. S'mundesh me thonë valla kjo ke valla ajo, se jeta është e gjatë, ti ke mujt më përmisu, ke mujt me kompenzu. Atë që s'ke mujt me bë, për shembull, tash puna e haxhit, po e marr si shembull. Po. Nëse ti s'ke shku si vjet në haxh, ki pas mundsi, ki pas shëndet. S'ke shku edhe në mot, ki pas mundsi, ki pas shëndet, ka pas qarkullim lëvizje të lirë. S'ke shku edhe tjetër mot, s'ke shku edhe 10-15 vjet me radhë, ki pas mundsi, s'ke shku. Tash kur viç për Allahut, kur pyet Allah pse s'shkove në haxh, ti s'mundesh më thonë valla s'pata mundsi. Se mundesh më thonë një vjet valla u bona gati me shku në haxh për shembull, po më vdiç nona atë. Tamam. Se u deshke me varros më, sepse kjo nuk është arsye tim, po janë vllaznë të tjerë, janë familjarë të tjerë. Vitin e dytë pse nuk shkove në haxh? Valla mos mu fëmia, për shembull. Vitin e tretë pse nuk shkove në haxh? Valla kishte rrezik biznesi me radhin e u deshke me kon aty. Çdo vjet arsyetim që thon po mirë. U kryen arsyetin. E vitin e 10 pse nuk shkove në haxh? E 12 pse nuk shkove në haxh? E 13 pse nuk shkove në haxh? Edhe s'ki mo arsyetim që me thonë. Megjithëse ti as parë herë s'ki pas arsyetim, as dytën, ama hajde të themi na 5, 6, 7 herë, 8 herë ki pas arsye konkrete, dhe si ka ndodhur, edhe pse si ka ndodhur askujt që me kon kështu situata. Rall dikujt i ka ndodhur, për shembull, është regjistruar me shku në haxh ka vdek. Amai ka shku te Allahu me sevapin e haxhit. Se e përmend Allah i madhëshëm në Kur'an, domethënë ai që niset me shku në haxh edhe vdes, wa ka ajru ala Allah. E merr shpërblimin te Allahut plot. Le të jenë shumë i madh, sigur me lind. Po dhe është shpërblim shumë i madh. Ama edhe ai që nuk e bën niyet me shku asnjë vjet,
Edhe mas do më arsyetu Allah se valla e bëna një herë po ta këtë rast, e bëna një herë po këtë rast, te Allah nuk dhezin këto arsyetime, edhe nuk jam bind se as për ty as për te. Megjithëse na folim me këtë gjuhë me ne, njëri tjetrin, po para Allahut madhnisë së tij s'ke me pas fuqiti me shpreh një fjalë sepse e din para se me fol te çka kemë fol. Edhe andaj faktikisht mbyllet goja jote edhe ti mo nuk e ke atë fuqinë e arsyetimi sikurse arsyetohemi në këtë botë.